Dy dit për para hyrjes në fuqi të liberalizimit të vizave për Shqiprin dhe Bosnjen, Komisionerja për qështet e brendshme dhe sigurin, Cecilia Malmstrom, për apelin e Komisionit Europian për të bërë shumë kujdes dhe por të mos abuzuar me mundësin e lëvizjes lirë. Gjatë një seance debati në Parlamentin Europian, disa eurodeputet kërkuan më shumë garanci nga Komisioni Europian për të mosu përsëritur fluksja zil kërkuesve që ndodhi me shtetet si Serbia e Maqedonia pas liberalizimit që këto vende fituan një vit më parë. I was personally in Tirana and in Sarajevo only a month ago together with the Belgian minister. Kam qen vet për para dy muajsh në Tiranë dhe Sarajev, jam takuar me zyrtarët e këtyre dy shteteve dhe i kam thënë se liberalizimi është një mundësi fantastike për popujtuaj, për shqiptarët dhe bosniakët, vetëm se ju nuk duhet të abuzoni me këtë liri lëvizje. I kam rekomanduar të ndërmarrin fushatat të tjera përmes mediave për të sensibilizuar banorët për lëvizjen e lirë. Heqja e vizave nuk duhet në nënkuptuar si mundësi për punë ose për azil në vendet Schengen. Komi Komisioni Europian ka ngritur gjithashtu një mekanizëm monitorimi me ekspertët e ti, i cili do t'jap vlerësime gjdo vit në lidhje me respektimin e regulave të revizjes e lirë, shpreur Malmström. Në filim të nëndorit, ministrat e brendshëm të bëhes vendosen heqen e regjimit të vizave për Shqiprin dhe Bosnjen, një vit pas një vendimit në gjashëm për Serbin, Macedonin dhe Malin e Zi, duke ngritur një kosisht edhe një mekanizëm monitorues për të gjitha vendet e Balkanit përendimor. Lëvizja e lirë për Shqiptarët dhe Boshnjakët hynë në fuqi pas dy ditësh më 15 djetorë.